Kiara Tito, moderatorja jone e dashur, me datë 18 janar me 1996 ajo lindi dhe duke u rritur beri buje për një karakter të fortë që ka dhe ne moshe fare të re ajo filloi moderimin e shumë emisioneve dhe me suksesin e saj ajo arriti të kishte një numër të madh fansash. Gjithashtu, Kiara nuk është e përfolur në showbiz për skandale apo figure të njollosur, por përkundrazi ajo ka qenë një moderatore simpatike dhe e dashur për publikun e gjere. Me pas ajo hyri ne Big, ku aty ajo u bë akoma me e dashur për publikun, duke njohur karakterin dhe qëndrimin e saj aty u njojt dhe me luanin e Bigut, i madhi Luiz, djalë Shkodre dhe një talent i padiskutuar, i cili ja mori zemrën avash avash moderatores me origjinë nga Lushnje dhe banuese në Tirane. Kjo histori ndodhi si ne një përralle, dashuria e vertet fitoi dhe triumfoi, duke sjell në jetën e tyre një engjëll të vogël që quhej Luna. Dashuria për të nuk ka të sosur si nga ana e publikut dhe nga ana jone, prandaj ne i drejtoheni me këtë letër: e dashur Kiara Tiper. Ne je një gocë simpatike, e dashur, e bukur, me një zemër të butë e të bardhe si bora. Qofsh gjithmonë e lumtur e të kesh shëndet pranë njerëzve të zemrës e familjes tënde të vogël, me shumë dashuri nga ne. Stafi jone ka shumë e shumë për të thënë, por me kaq fjale e shprehem të gjithë urimin, edhe pse janë të pamjaftueshme. Ditën e sotme Kiara mbushi plot 30 vjec, është një përvjetor i cili do të jetë i paharrueshëm për të. Ajo u surprizua dhe nga stafi i emisionit, produksioni i televizionit dhe nga disa ish banore të ketij Big Brotheri. Ajo u shpreh se ndihej shumë e lumtur, mes lotesh gezimi, dhe tha që ma keni bërë të veçantë këtë 30 vjetor, ndërsa Luizi i ka dedikuar një kenge, jo kenge filmi, por sipas tij është kenga e filmit, ndërkohë kjo kenge është për Kiarën. Ajo ka bere dhe një ask që ka pyetur publikun a ju pëlqeu kenga. Ky është një mesazh i qartë, i cili tregon që ky dedikim ishte para surpriza e radhës, por kjo nuk është surpriza e fundit. Urimi e kalofshi një ditë të bukur, ne ju urojmë shikim të këndshëm në vijim. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i Personazh.